Shtetet Bashkuara dhe Kombet e Bashkuara kanë shfaqur shqetësim pasi militantët kanë kontrollin ndaj pjesës më të madhe të qytetit Mosul në Irak. Militantët nga Shteti Islamik i Irakut dhe grupi Levant të dje pretenduan se e kanë marrë kontrollin ndaj pjesës më të madhe të provincës Nineveh, disa ditë pas luftimeve të ashpra. Zëdhënësia e Departamentit Amerikan të Shtetit, Psaki, tha se militantët e këtyre grupeve paraqisin kërcënim për gjithë rajonin dhe se Washingtoni e mbështet një përgjigje të fuqishme të koordinuar kundër këtij agresioni. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon ka kërkuar nga liderët politik irakian të tregojnë unitet kombëtar kundër kërcënimeve me të cilin ballafaqohet Iraku. Kryeministri i Irakut Nuri al-Maliki ka kërkuar që parlamenti i këtij vendi të shpallë gjendjen në jashtëzakonshme. Militantët e kishin kontrollin ndaj disa pjesëve në Ramadi, që është kryeqyteti i provincës Anbar, dhe pjesën më të madhe të qytetit